Ankorohet në port trageti I linjës Brindisi-Vlorë pas 6 orë shpritje. Me 129 pasagjerë në bord, mes të cilve gra dhe fëmi, trageti ju afrua portit të Vlorës në orët e para të mëngjesit të kësaj të marte. Dalgët e mëdha dhe era e fortë detyroi kapitenerin dhe autoritetin portual të nxirte sërish tragetin në det të hapur, pasi edhe litarët u këputën gjatë tentativës për ankorim. Mes frikës dhe ankthit, qindra pasagjerë me fëmijë të vegjël pritën për mirësimin e kushteve të motit. Pasagjerët treguan për yrë një zëllbenje se autoriteti portual dhe kapiteneria nuk ishin njoftuar për përkeqësimin e kushteve të motit. Kemi pritur mbi 6 orë pavarësisht se arritëm këtu ja, për fajt të një, nuk e di, atë gjuhën teknike, të një kabulli atë një teli që cilës ishte aty ushqut, nuk kishim asnjë lloj lajmërimi zyrtar. Jo, asnjë, nuk ka lajmëruar. Jo. Kemi ardhur deri këtu, po neglizhenca e pilotit, se pilotat I vendosin si shi duan ata dhe tani me fjalë e vujmë neve. Me frikë, ç'të them. Moti I keq që përfshiu qytetin bregdetar shkaktoi një sër problemesh në sektorin detar. Një varg u fundos në portin e peshkimit, ndërsa 6 anije të vogla u dëmtuan pas përplasjes me shkëmbin, si pasojë dallgëve dhe erës së fortë.